Pas vendimit të zyrës së regulatorit të energjisë elektrike për të rritur tarifat e reja të energjisë, ka patur reagime sidomos nga bizneset, të cilët, sikurse edhe qytetarët, shtretimi rrymës i prek drejt për drejt në xhepat e tyre. Ditë më parë, mulliset e Kosovës kanë kundërshtuar rritjen për mullistet dhe furtarët dhe një nga ta pronari i furrës vëllezëri Qoçaj në Gjilan, Leotrim Qoçaj ka thënë se shtretimi rrymës do të ndikojë në shpenzimet e këtij biznesi dhe mund të rezultojë edhe me shtretim të produkteve të tyre. Që shto shku, që shto, na nuk mujna me pas, për shamë zhjit dhe tjetar, për pas e me ngritë shmimet se. Torrat janë matë pak ta, dhe nuk mundet me zhvillu. Në qëpar dush ekonomisti le të vjenë, se në problem është me mujtë me menagju, për shamë punën e tashme me shto shmime. Nuk ka sens, nuk ka kuptim ajo punë. Torrat janë matë vogla, pa tjetër që në na duhet mu mirë në atë aspekt, diçka me mujtë, për shamë me zhvillu dhe me majtë biznisin tonë gjollë. Qoçaj thekson se është fakt që rritja e çmimit të bukës do të ishte ngarkesë shtesë për qytetarët, në një anë për shkak të shpenzimeve të mëdha e rritjes së çmimeve, dhe në anën tjetër rrogave të ulta mujore që kanë shumica e tyre në Kosovë. Për këtë ai mendon se duhet të veprojë qeveria edhe në përkraje të bizneseve, por edhe në ngritjen e pagës minimale. Risa ndardhurat duke janë më të vogla, na si biznese detyrohemi patjetër që edhe me shku me qmim ma të nalë për shamëll të artikujve që po gjindën tash momentalisht që është shmimi i bukës 4 cent. Shpresoj që do të ndikoj kjo diçka te ministria ose te kryeministri jonë i tashëm që le të ndihmoj bizneset për shamëll private në zbritje për shamëll tarifave të rrymës me qmime ma të vogla që të kemi asa do pak edhe na kuadra për shamëll që me mujt me zhvillu biznesin tonë ma letë. Ndryshe për shtrejtimin e rrymës kanë reaguar ditë më parë edhe mulliset e Kosovës, të cilët kërcënuan me shtrejtim të bukës, nëse energjia elektrike rritet për fabrika që merren me bluarjen e grurit dhe misrit. Elementi thelbësor në formimin e çmimit të miellit në fabrikat e bluarjes e grurit është energjia elektrike. Shoqata e mulliseve të Kosovës kërkon që të mos ketë shtrejtim të energjisë elektrike për fabrikat të cilat merren me bluarjen e grurit dhe misrit, ngase prodhojnë lëndën e parë themelore që ndikon në standardin e popullatës. Dhe nëse shtrejtohet energjia elektrike për këtë deg industriale, duhet të jeni të vedishëm se do të pasoj shtrejtimi i lartë i miellit dhe i bukës si pasoj energjisë elektrike, thuhet në shkresën e mullisteve të Kosovës.